Në seancën e radhës gjyqësore për vrasjen e Marvin Mihalit, familja e viktimës u përballë me rojen e kazinos, i cili ndodhej disa metra larg vendit të ngjarjes. Ai dëshmoi se nuk e ka parë se kush e goditi me thikë të riun. Kjo gjë acaroi familjarët e Marvit. Nëna e tij mallkoi rojen e kazinos, duke i uruar të njëjtin fat si të sajin. Kjo shkaktoi debate në sallë mes trupës gjykuese dhe avokatit të familjarëve të Marvit. Ata e paralajmëruan mbrojtjen se kjo sjellje e familjarëve nuk do të tolerohet më. Dëshmitarja tjetër, shoqja e ngushtë e Marvit, hodhi poshtë dëshminë e shokut të tij Arment Haxhiut, i cili dyshohet se ishte shkaku i sherrit. Në seancë pati edhe përballje mes avokatëve të pandehurve dhe familjarëve. Avokatët i kërkuan gjykatës që familjarët nuk duhet të reagojnë. Kjo solli britma dhe mallkime nga ana e nënës dhe babait të Marvit. Trupa gjykuese tha sot se në seancën tjetër pritet të jepet dëshmia Devi Bitraj, i akuzuar për vrasjen e Marvin Mihalit. Kjo ka dhënë pëlqimin e palëve.